Qendru Gaç janë një kërcënim I vazhdueshëm për qytetarët, të cilët lëvizin përgjatë bregut të detit në plazhin e Durrësit. Në këtë hapësirë, këto kafshë ndacake kanë formuar kopete të tyre, duke rrezikuar të gjithë njerëzit. Veçanërisht, më të rrezikuar janë ata të cilët merren me aktivitet fizik, siç është vrapimi, apo edhe të tjerë që dalin shëtitje me qend shtëpiak. Son në plazh, njerëzit nuk mundin me dal për të shëtitur me kalamajt e vet se këtu ka qendru gaç. Edhe bashkia duhet të marrë masa, duhet dalet të zhduk natën të vras bashkia, se bashkia I ka për të tyrë të bëjnë këta gjana. Dhe të dalin lirisht njerësit plesht. Plesht aty polosin domina, u shkojnë qenë të volinat. A ke problem nga qendru gacë kur kalon? Po, se s'ka mundësi me dalë edhe me qenin, për shemë me I bërë shetiti se vinë të më të tur. Qenit, edhe e lejnë në shpi, në myllë. Ja për shembull sot për shembull vije shofa ka shumë qen edhe që dal. Ktu mushët me qen. Për mendimin tim duhen zhdukur gjithë nga faqja rrugës, se janë shtuar me të vërtetë shumë pis rruga. Sepse është keq për ata që bëjnë vrap njerëz edhe I sulen qen. Është keq të lesh plenat aty edhe të dali miu, më mirë dali qeni se dali miu. Me gjithë ato këto qen mund të jenë të rrezikshëm nga këndvështrimi juaj qytetar, cilat do të zgjidhe më mirë, ndoshta vendin e caktuar. Të gjej bashkia, vendin e caktuar, më thonë do ecim drejt Evropës, po as para as mbrapa simin. Ne jemi vu en ven. Askush nuk e di me saktësi numrin e mishngrënësve ndacak që bredhin rrugëve, sheshëve apo plazheve. Numri I tyre llogaritet pa hezitim me qindra. Ka të tillë të braktisur nga pronarët apo të lindur në rrugë, të cilët duke krijuar grupime, marrin të njëjtat karakteristika me kopen duke u bërë kështu më agresiv. Veç kësaj, këto qen janë një lloj mine me sahat për turizmin në Durrës. Shqipëria duhet të mësojë nga përvoja e huaj në menaxhimin e situatave të tilla. Ekzistojnë disa mënyra ku më të efektshmet janë mbledhja e qenëve në kanile, vende të cilat ato veç ushqimit marrin periodikisht edhe vaksinat. Por një tjetër metodë është edhe ajo e sterilizimit të qenëve rrugaç përmes injeksioneve. Deri më tani në Durrës asnjë nga këto alternativa nuk është realizuar e problemi rëndohet vit pas viti.